Mirë mbrëma, shkuabër emisionin interaktiv këtu në KTV Larta. Do të flasim për luginën e Preshevës, sonte për zgjedhjet e këshillit kombëtar që do të mbahen në fund të kësaj jave. Arber Pajaziti, Partisë Alternativa, është një prej kandidatëve për kreun e këtij këshilli. Do të flasim pas pak direkt me të në studio. Aurora dhe Florim janë këtu për lajmet dhe sportin, por fillimisht katër kryetitujt. Vazhdim për dialogun, seanca për dialogun mbahet të mërkurë. LDK-ja synon t'ia ndalej thasje të drejtën për të negociuar territorin. Kadri Veseli kërkon konsensusin e të gjithëve. Hetime për Turqit, deklarata kontradiktore kanë dhënë zyrtarët politikë në komisionin hetimor parlamentar për dëbimin ilegal gjatë këtij viti të 6 shtetasve turqë të kërkuar nga Erdoani. Për plaset në AKP, jep dërheqje, edhe kryetari bordit AKP-s Petrit Gashi thotë se nuk pajtohet me vendimin e bordit për shkarkimin e drejtorit Ekrem Hajdari disa ditë më parë. Dhe është demolim galaktik pa Mesin. Suarezi me hetrik e shkatron Real Madridin duke detyruar të shkarkojë Lopetegun vetëm pak muaj pas semifinalit. Aurora, fillimisht për kuvend. Debati i thirrur nga LDK-ja për mes të cilit synojnë t'ja ndalojnë Hashim Thaçit bisedimet për territorin, do të mbahet mërkurë në kuvend. LDK-ja pret që të gjitha partitë të jenë prezente në sallën plenare. Kryeparlamentari ka përsëritur thirrjen për unitet. Shohim bashkë detajet në raportin e vazhdim. Kuvendi i Kosovës do të mlidhet në seancë të jashtëzakonshme të mërkurën me kërkesë të LDK-s, përmes së cilës synohet vendosja e vijave të kuqe presidentit Hashim Thaçi, që në dialog të mos flasë për territorin. LDK-ja i ka bërë thirrje të gjitha partive të bashkohen këtij debati e të mos e sabotojnë atë. Besojmë që kësaj radhe nuk do të ketë ndonjë sabotim për të futur seancat e tjera apo edhe për të penguar korumin që të filloj kjo seance plenare, cila për njëve dhe qytetarët e vendit është shumë e rëndësishme. Por Nisma ende nuk ka vendosur se si do të veproj të mërkurën. Pasi të shqyrtohet në kryesinë e partisë, do të informohet edhe publiku për vendimin që ta merr kryesia Nismës. Kryetari i kuvendit e ka përsëritur thirrjen për unitet i bindur se bashkimi rreth dialogut do të ndodhë. Veseli ka thënë se nuk duhet që ndarjet e brendshme të Kosovës të kontribuojnë vuçiqit e Serbisë. Ndarje nuk do të ketë kur, po ne nuk do të rrezikojmë ndarjen tonë, e cila mund na krijojë një situatë imponuese, e pastaj duke përfituar Serbia të krijojë edhe partner për ta dëmtuar Kosovën. Ne sot duhet mendojmë çka do ndodh pas 10 vite, pas 20 vite, ku ndoshta shumica prej nesh kjo klasë politike nuk do të jetë fare në aktive në pushtet. Veseliu ka propozuar partive politike që të ulen bashkërisht për të harmonizuar tekstin e rezolutës për këtë. Isa Mustafa ka thënë se LDK-ja në asnjë mënyrë nuk do t'ja plotësoj vakumin në një qeverie të pakicës e t'i shkoj bishtë prapa atyre partive që kanë abuzuar bashkëpunimin me ta. Shefi i partisë më të madhe opozitare deklaroi se dialogu me Serbinë duhet të vazhdoj vetëm pasi një qeverie e re do të marrë legitimitetin qytetar. Ai kërkoi nga qeveria që të japë dorëheqje e kuvendit të shpërbëhet me që thasë se që nga pranvera nuk kanë arritur ta përfundojnë komplet një seancë plenare. Kosova po kalon në për sfida të mëdha të ndjeshme. Dhe nga vendimet tona sot, varet e armia saj. Veç reklam nga një spiker i kuvendit e ka parë kreu i LDK-s Isa Mustafa videon e publikuar një ditë më herët nga kreu i kuvendit, për mes të cilës ju kërkon partive politike të bëhen bashkë në dialog. Ish kryeministri që nga posti ra për mes një emocioni mosbesimi ka thënë se nuk mund të ketë pajtueshmëri me ata që nuk e lëshojnë karigën e pushtetit e pastaj e akuzojnë opozitën. Është munduar të heqë gjdo dilemë se LDK-ja do të bëhet bashkë me partit në pushtet për dialogun. Tha se do t'jen pjesë dialogut vetëm pasi një qeveri e re do t'a marë legitimitetin nga populli. A i ka mohuar të kem pasur presion nga ndërkomtarët për t'u bërë pjesë e ekipit. LDK-ja nuk i besën asë PDK-s, asë Zotit Veseli, asë disa tjerve, edhe njësë mund t'i bëhemi pastaj bishtë njerëzve edhe partive cilat kanë abuzu me bashkëpunimin me ne.
Mustafa i ka bërë thirrje qeverisë Aradinaj që të japë dorëheqje të mos e presë mocionin, për të cilin tha se nuk kanë hequr dorë, por që po presin të jenë të sigurt se kanë 61 vota në kuvend. Është duke bashkëpunuar grupi jonë parlamentar me grupin parlamentar të vetëvendosjes, të Partisë Socialdemokrate, dhe sa i përket votave të deputetëve të këtyre partive, në vërtet në nënshkrimeve për mocion ato konsideroj se ekzistojnë sipas informatave që ne i kemi, por po punojmë që të sigurojmë edhe disa vota nga partitë cilat janë në pozitë. Mustafa këto deklarime i bëri pas mbledhjes së kryesisë së kësaj partie, ku tha se do të kërkojnë edhe nga BE-ja që dialogu me Serbinë të jetë si dialog mes dy republikave, e jo dialog mes Prishtinës e Beogradit, dhe se ky dialog nuk guxon ta vënë në pikpyetje shtetësinë e Kosovës. Ne kemi pranime për gjitha këto gjëra që po i themi këtu dhe do të qëndrojmë besnik ndaj këtyre pajtimeve. Kryeministri Haradinaj ka thënë se qeveria do të vazhdojë të mbështesë komunën e Prishtinës pa kushte. Gjatë takimit me kryetarin e Prishtinës, ai ka folur edhe për liberalizimin e vizave, me qëra s'ka kërkuar që të mos përqohen mesazhe pesimiste për këtë proces. Shpenda Meti ka thënë se pa marrë parasysh bashkëpunimin ndërmjet tyre, partia e tij ende nuk pajtohet me politikat e kësaj qeverie. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj ka thënë se qeveria do të vazhdojë ta përkrah komunën e Prishtinës, pa marrë parasysh se kush e drejton atë. Jemi shprehur këtu publikisht se pas një kush pra do të përkrahim temat që ka kryetari i komunës, që ka kryeqyteti, në shërbim të interesave qytetarëve, të vendit pa marrë parasysh partitë në atë kohë, bile kryetari ka qenë në Partinë e Përbashkët atëherë vetëvendosje. Gjatë takimit me të parin e Prishtinës është diskutuar për shumë çështje, ndër të tjera edhe për liberalizimin e vizave, ku Haradinaj ka kërkuar nga të gjitha partitë që të mos japin mesazhe pesimiste. Po kemi dobështirësi, i dim që i kemi para vetës, njëherë kemi fokusim edhe 29-orin, pra Interpolin, pashmjetrim fokusum në temë që është ma përpara, ndërsa u menaj që para ndrimit modë do të marim edhe një lajmë mirë, sa i përket liberalizimit vizave. Ndërsa Ameti ka thënë se PSD-ja u ka dërguar letër të gjitha partive socialdemokrate evropiane në mënyrë që të lobojnë te qeveritë e tyre për votim pozitiv për liberalizimin e vizave për Kosovën. Por kryetari i Prishtinës Shpenda Meti, që njëherësh është edhe kryetari i PSD-s, ka thënë se partia e tij vazhdon të mbajë qëndrim të njëjtë për rrëzimin e qeverisë aktuale. Nuk kemi ndryshuar qëndrim. Fakti që ne i kemi dhënë në dispozicion 12 nënshkrime për të arzuar qeverinë, mendoj se nuk pajtohemi me plot politika të kësaj qeverie. Partia Socialdemokrate kohë më parë ka ofruar nënshkrimet e 12 deputetëve për rrëzimin e qeverisë së udhëhequr nga Haradinaj. Ndjekë në vazhdim blokun me informacionet të tjera nga vendi dhe bota, e më pas interaktiv këthejt me rubrikën Biseda. Qëndroni me ne. Kryetari bordit të Agjensisë Kosovare të Privatizimit Petrit Gashi ja ka ofruar dorëheqjen e tij kuvendit të Kosovës. Gashi u tërhoq nga kjo pozitë në institucionin e privatizimit vetëm 3 ditë pasi bordi e shkarkoi drejtorin gjeneral Ekrem Hajdari. Në letrën e njoftimit drejtuar mediave, Gashi ka thënë se nuk është aspak e vërtetë që Ekrem Hajdari nuk ka qenë i suksesshëm gjatë mandatit të tij. Raportet vjetore të agjensisë dhe raportet e auditorit të përgjithshëm tregojnë që rezultatet e shënuara nga agjencia në vitin 2017 janë më të mira në historikun e agjencisë. Gjatë këtij viti, agjencia ka shitur më shumë asete se ndonjëherë më parë, ka grumbulluar fonde më shumë, ka tërhequr më shumë investitor dhe ka ngritur çmimin e shitjes së aseteve. Për më tepër, asetet e uzurpuara gati janë eliminuar në tërsi, ka thënë Gashi. Gashi ka shtuar se largimi i drejtorit menaxhues për të nënkupton shkëputjen e lidhjes mes bordit dhe drejtorit, andaj është zbehur besimi i tij se mund të punohet tutje në interesin e përgjithshëm të agjencisë. Vet Hajdari nuk ka folur ende për shkarkimin, derisa Petrit Gashi ka qenë i vetmi nga antarët e bordit që nuk e ka votuar shkarkimin e Hajdarit. Komisioni hetimor parlamentar në lidhje me ndriçimin e rastit të dëbimit të 6 shtetasve turq i ka intervistuar 8 zyrtar policor të aeroportit me 5 vota për, 1 kundër dhe 1 abstinim. Antarët e komisionit u dakorduan që kjo mbledhje të jetë mbyllur për media. Shefi i departamentit për të huaj në aeroport Fazli Fazliu ka thënë se ai është ftuar gabimisht nga komisioni, ani pse ai u intervistua për rreth 1 orë gjysmë. Kryetari i këtij komisioni Gjelal Sveçla nga vetëvendosja tha se ky komision dëshiron ta kuptojë të vërtetën se çfarë ka ndodhur ditën kur 6
Turqit ishin kapur dhe dëbuar. Sveshla tha se ka pasur deklarata kontradiktore, e po ashtu ka thënë se nuk është e vërtet që një zyrtar policor është intervistuar gabimisht. Është mbajtur seanca fillestare në rastin e deputetit Milaim Zeka, i cili akuzohet për mashtrim dhe pastrim të parave. Deputeti Zeka është deklaruar i pafajshëm ndaj akuzave. Në këtë rast janë të akuzuar edhe Ilir Krasniqi e Edmond Kërliu, që të dy janë deklaruar të pafajshëm. Sipas akt akuzës, Ilir Krasniqi dhe Milaim Zeka, që nga viti 2016 e deri në mars të vitit 2017, me qëllim të përfitimit të kundërligjshëm pasuror, fillimisht në vitin 2016 kanë regjistruar biznesin si agjenci punësimi, ku kanë paraqitur fakte thërrame, kinse për punësimin e qytetarëve të Kosovës në Gjermani, ashtu që të pandehurit Ilir Krasniqi dhe Milaim Zeka kanë mashtruar 900 aplikues për viza pune. Seanca e radhës është caktuar më 30 nëntor. Seanca kaluar kishte dështuar në mungesë të Milaim Zekës, i cili ndodhej në paraburgim në lidhje me një rast tjetër, ku dyshohej për kanosje ndaj një prokurori. Instituti i Mjekësisë Ligjore i ka filluar gërmimet në fshatin Majas të Podujevës, ku dyshohet se është varrosur një viktim e luftës së fundit. Drejtori i Institutit Arsim Gërgjaliu ka thënë se kanë marrë nga prokuroria 13 kërkesa dhe njëra prej tyre është edhe rasti në Majac. Gërgjaliu ka thënë se ata kanë paraparë që dy ditë të gërmojnë në këtë lokacion, por sipas tij nuk do të largohen nga aty derisa ta gërmojnë të gjithë hapësirën, ku dyshohet të jetë varrosur viktima. Në shumë tekste shkollore, kryesisht ato të letërsisë, nxënësve i u kërkohet të lexojnë diçka që është shkruar në një kohë dhe stil që sot mund të mos jetë as pak e përshtatshme për ta. Veç kësaj, edhe nisja e zbatimit të kurrikulës së re në arsimin parauniversitar ka sjellë mospërputhje të mëdha të këtyre teksteve, të cilat janë hartuar vite më parë. Fëmijët në ciklin e ulët obligohen që të mësojnë veprat e shkruara në gegrisht të autorëve të vjetër, e që shpesh nuk arrin as t'i kuptojnë. Sipas Agrongashit, njësi letërsisë shqipe, mashti duhet të ndërhyjë dhe ta bëjë përshtatjen e librave varësisht me moshën e fëmijëve. Në këshillin e ekspertëve të mashtit për ndryshimin e teksteve shkollore nuk tregojnë për detajet se cilët libra do të pësojnë ndryshime, por thosë se janë duke ndërhyrë në 71 tekste. Fatmir Bytyqi, pjesë e këshillit të ekspertëve në Ministrinë e Arsimit, thotë se këshilli gjatë punës ka hasur në vështirësi pasi që nuk kanë pasur kompetenca për të bërë ndryshimet e nevojshme, për shkak se këtë nuk u ka lejuar ligji për arsimin e lartë. Komisioni për të drejtat e njeriut, barazi gjinore për persona të pagjetur dhe peticione, ka mbajtur dëgjim publik lidhur me projekt ligjin për mbrojtjen e fëmijës. Ky projekt ligji, i cili po vlerësohet si i vonuar, ka për qëllim mbrojtjen e fëmijëve nga dhuna fizike dhe mendore, sigurimin shëndetësor, shëndetin dhe edukimin e mirëfillt. Përfaqësuesi i UNICEF-it Ardian Klaiqi tha se ky ligj rrezikon të mos ju sigurojë të drejta fëmijëve, por zyrtarë të institucioneve qeveritare kanë thënë se ligji është hartuar në bazë të kushtetutës. Institucioni i Avokatit të Popullit kërkoi që të ndahen përgjegjësitë si për institucionet lokale, ashtu edhe për ato qendrore. Në këtë diskutim u ngri shqetësimi se 45% e fëmijëve që vizitojnë internet kafet shikojnë pamje me përmbajtje pornografike. Afër 4.000 banorë të fshatit Breznisë të Obiliqit po përballen çdo ditë me reduktime të energjisë elektrike. Kjo gjendje thonë se ka filluar për afro 2 muaj, përderisa 3 ditët e fundit nuk kanë pasur fare energji elektrike. Shkaqet e këtyre reduktimeve nuk i kanë të qarta pasi që, siç thon Keci, nuk i kanë njoftuar. Problem tjetër i banorëve është edhe mungesa ujit të pishëm, si pasojë e ndaljes së energjisë elektrike. Shkaku i mungesës së rrymës nuk po realizohet në tërsi as mësimi në shkollën Naim Frashëri, por tërë këto akuza hidhen poshtë në kecë. Thonë se reduktimet në fshatin Breznicë po ndodhin vetëm në 2 ditët e fundit e jo më gjatë. Me reduktimet e energjisë elektrike janë përballur edhe disa fshatra të Prishtinës.